Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Filloj me lajmet. India dhe Shtetet e Bashkuara kanë rikthyer masat kufizuese në disa pjesë të vendit për shkak të rritjes fundmit të rasteve të reja me koronavirus. India njoftoi sot një rritje tjetër rekord një ditore me raste, rreth 20.000 të infektuar. Një pjesë e shtetit Assam të Indis ka vendosur sërish masat kufizuese deri më 12 korrik, ndërsa shteti Bengalit perëndimor i ka zgjatur ato deri në fund të muajit korrik. Në Shtetet e Bashkuara, Florida, Texas, Kalifornia dhe Arizona janë ndër shtetet që kanë shënuar një rritje të numrit të infektuarve. Guvernatori i Floridës, Ron DeSantis, njoftoi të dielën se ai ka vendosur të mbyllë sërish plazhet, duke fajsuar të rinj si nxitës së rritjes së numrit të infektuarve për shkak të mos respektimit të masave të distancimit fizik. Zyrtarët shtetëror kanë vendosur gjithashtu kufizime për konsumimin e alkoolit në bare si vendet grumbullimit në masë të rinjve. Edhe guvernatorët e Texasit dhe të Kalifornisë kanë bërë të njëjtën gjë. Guvernatori i Texasit Greg Abbott tha se gjatë disa javëve të fundit, COVID-19 ka marrë një kthes shumë të shpejtë dhe teje të rrezikshme në këtë shtet. Në Shtetet e Bashkuara, numri i prekurve nga koronavirusi që prej fillimit të pandemisë llogaritet në mbi 2.549.000 dhe ai të vdekurve në mbi 125.000 persona. Rritja e numrit të infektuarve me koronavirus gjatë këtij muaji në Shtetet e Bashkuara nuk është parë që prej muajit mars. Materiali na njeh me reagimet e ligjvënësve në Washington së bashku me zyrtarë shtetëror dhe federal ndaj situatës. Këshillat e ekspertëve nuk kanë ndryshuar. Vini maskë në publik, mbani distancë dhe lani duart. Është pjesë e një procesi ku ne mund të jemi pjesë e zgjidhjes ose pjesë e problemit. Nëse nuk e zhdukim shpërthimin, herët avon ata që po reagojnë mirë do të jenë të prekshëm nga përhapja. Duhet ta kemi parasysh këtë sepse në këtë krizë jemi të gjithë bashkë dhe vetmja mënyrë se si t'i japim fund është duke i dhënë fund së bashku. Shtetet e Bashkuara kanë 4% të popullsisë së botës, por numri i rasteve të konfirmuara këtu përbën 1/4 e më shumë se 10 milion të prekurve me COVID-19. Rastet vetëm në shtetin Arkansas u rritën me gati 25% këtë javë. We've doubled the amount of our testing now. Kemi dyfishuar numrin e testimeve në shkallë vendi dhe duhet ta dyfishojmë përsëri. Kjo është ndoshta gjëja më e rëndësishme që mund të bëjmë. Ndërsa ne kemi rritur testimet në mënyrë dramatike në Arkansas, jam i shqetësuar si udhëheqës shteti me kërkesat për testime nga Kalifornia dhe Texas, si disa nga shtetet me popullsi të lartë. Si do të plotësohen këto kërkesa nga kompanitë komerciale që ofrojnë testime? Hutchinson bëri thirrje për përdorim më të gjerë të ligjit të prodhimit për mbrojtjen, i cili jep presidentit Trump autoritetin e emergjencës për të kontrolluar industritë e brendshme, si ato që bëjnë veshje mbrojtëse. Kryetaria e Dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi tha se përdorimi i detyruar me ligj i maskave në të gjithë vendin është i vonuar, diçka që administrata Trump nuk e ka bërë. Qendra për kontrollin e sëmundjeve ka rekomanduar përdorimin e maskave, por nuk e ka bërë atë të detyrueshme, pasi nuk duan të ofendojnë presidentin. Presidenti duhet të jetë shembull. Burrat e vërtet mbajnë maska. Bëuni një shembull për vendin dhe vini maskën. Kjo nuk është për të mbrojtur veten, por për të mbrojtur të tjerët. Presidenti në përgjithësi nuk mban maskë në publik dhe në një tubim të kohëve të fundit fushatës në Oklahoma, ai fajsoi shtimin e testimeve për numrin e lartë të rasteve në Shtetet e Bashkuara. Testimi është një thik me dy presa. Ne kemi testuar 25 milion njerëz, këtu është e keqja. Kur bën testime në këtë mas, do gjesh më shumë të infektuar, do të gjesh më shumë raste, kështu që u thash njerëzve të mi nga dalsoni testimet, ju lutam. Numri i vdekjeve në shkallë vendi ka shifrën 125.000, ndërsa në shkallë globale kaloi gjysmë milioni. Një muaj pasi afrikano-amerikani George Floyd vdiq në duart e policisë në Minnesota, protestat kundër brutalitetit policisë dhe për drejtësi sociale janë përhapur jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vende të tjera të botës. Materiali hedh një vështrim arsyeve që i motivojnë këto protesta.
Avokatët e drejtësisë sociale thonë se protestat në gjithë Shtetet e Bashkuara muajin e kaluar nuk janë të reja, po thjesht për shkak të vdekjes së George Floydit, por janë konsoliduar nga vite të tëra organizimi dhe një numër në rritje personesh të vrarë në duart e policisë. It arrives at a moment in which the public's Vinë në një moment kur publiku e ka humbur durimin me veprimet e policisë. Pamjet e vdekjes së George Floydit vinë pas atyre të Philando Castile, por edhe të tjerëve si Tamir Rice, Walter Scott, Laquan McDonald. Disa demonstrues ka vënë në dukje se si pandemia e COVID-19 ka kontribuar tek vazhdimësia e protestave. I already have to fight systemic racism. Përveç se më duhet luftoj racizmin në sistem, më duhet të luftoj një virus që nuk e kuptoj, që askush nuk e kupton. E megjithatë, vrasjet e afrikano-amerikanëve kanë vazhduar, është tepër. Tubimet në qytete janë shoqëruar dhe me mobilizim në media sociale, mbledhje fondesh dhe peticione. Kemi përqindjen më të lartë të papunësisë ndonjëherë. Njerëzit kanë kohën që të dalin në rrugë, të krijojnë peticione, të nxisin miqtë e tyre të dalin, të ndihmojnë. Afrikano-amerikanët që kanë protestuar javët e fundit vënë në dukje se diskriminimi dhe dhuna kundër tyre nuk janë gjë e re. Unë e përjetoj sepse jam grua me ngjyrë, nuk është diçka që sapo e zbulova. Aktivistët vënë në dukje se organizimi më i mirë dhe informacioni në mediat sociale e kanë rritur ndërgjegjësimin. Të rinjt postojnë, hartojnë mesazhe, angazhohen në nisma të reja që ndërpresin ritmin normal të jetës, apo për reforma, si dhe ndryshojnë mënyrën se si flasin për to. Rrethanat e protestave të këtij viti ndryshojnë nga ato të mëparshmet, por veprimtarët mendojnë se lëvizja aktuale është rezultat i viteve të organizimit. Based on my 25 years of doing this work, bazuar nga 25 vjet punë në këtë drejtim, ky është një moment serioz në fillimet e një lëvizjeje. Besoj se kam të drejtë ta mendoj këtë. Zoti Brooks dhe aktivistë të tjerë kanë besim se kjo lëvizje do të sjellë ndryshim, duke vënë në dukje përpjekjet për reforma në polici, në qeverinë lokale dhe federale. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pritet I drejtohet sot në mbrëmje opinionit publik lidhur me situatën e krijuar pas publikimit të akuzave të pakonfirmuara ndaj tij nga prokuroria e posaçme me Selina Hag. Publikimi I akuzave çoi në anulimin e takimit Kosovë-Serbi të paralajmëruar për ditën e shtunë në shtëpinë e Bardhë, duke ngritur pikpyetje rreth bisedimeve si dhe reagime në shkallë të gjerë në Kosovë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Presidenti I Kosovës Hashim Thaçi pritet flasonte lidhur me situatën e krijuar pas publikimit të akuzave të pakonfirmuara ndaj tij dhe një grupi pjesëtarësh të ish ushtrisë qytetare të Kosovës. Ndonse kishte përlajmëruar për të dielën, ai shtyu përsonte këtë paraqitje që do të jetë e para që nga e mërkura kur zyra e prokurorit posaçëm në Hag publikoi njoftimin se ka ngritur akuza ende të pakonfirmuara ndaj tij dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veselis që të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Zoti Veseli hodhi poshtë akuzat dhe cilësoi njoftimin si veprim të pashembullt me motive politike, ndërsa presidenti Thaçi në rrjetet sociale tha se askush nuk mund të rishkruajë historinë e Kosovës. Publikimi I akuzave nxiti reagime në shkallë të gjerë në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Kryeministri shqiptar Edi Rama po takon udhëheqësit politik të Kosovës dhe shkroi në rrjetin Twitter se po qëndron në Prishtinë për të dëgjuar dhe mësuar më shumë pas fletë rrufes speciale që do të hyjë siç ai si një turpi e shekullit 21 në historinë botërore të drejtësisë, e cila praktikën e akuzës publike pa akt akuzë juridike e ka njohur veç në epokat e sundimeve ideologjike para tyre. Publikimi I njoftimit për akuzat çoi në dështimin e planeve për rifillimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në shtëpinë e Bardhë me ndërmjetësimin e ambasadorit Richard Grenell, I dërguar I posaçëm I presidentit Trump për bisedimet e paqes ndërmjet të dyja vendeve. Kryeministri I Kosovës Abdullah Hoti tha se pret që ambasadori Grenell të caktojë një datë të re të takimit në shtëpinë e Bardhë. Ndonse analistët thanë se situata e re ka vënë në pikpyetje rifillimin e bisedimeve, Bashkimi Evropian ndërkaq po ngul këmbë se ato duhet të rifillojnë muajin që vjen. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelaria gjermane Angela Merkel planifikojnë një takim të nivelit të lartë në Paris me 10 korrik. Vëzhguesit thonë se zhvillimit e fundit pasqyroi mungesën një bashkëndimi ndërkombëtar rreth Kosovës dhe publikimi I akuzave ishte goditje ndaj nismës amerikane për rifillimin e bisedimeve. Por kryeministri Hoti tha pas një vizite që zhvilloi në Bruksel javën që lan pas se takimi në Washington dhe samiti I Parisit bashkë me bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian nuk janë të ndara. Zhvillimet e fundit kanë lënë prapë mjaft paqartësi për Kosovën dhe një nga situatat më sfiduese që nga shpallja e pavarësisë së saj.
Fjala e presidentit tha që e planifikuar për të hënën mbrëma pritet të hedhë më shumë dritë për hapat që do të ndiqen nga skena politike për të kalimin e kësaj situate. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë. Vetëm që atë muaj qershor në Kosovë është dyfishuar numri i përgjithshëm i rasteve të prekurve me koronavirus. Autoritetet shëndetësore thonë se rritja e numrit të rasteve ka vështirësuar punën e tyre. Ata tërheqin vëmendje rreth mundësive të kufizuara të vendit për të përballur me pasojat e pandemisë. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Edlira Blaca. Nga 1 qershori deri të dielën mbrëma në Kosovë janë konfirmuar 1594 persona të prekur nga koronavirusi, ndërsa gjatë 3 muajve paraprak, mars, prill dhe maj, ishin gjithsejt 1083 të prekur. Vetëm gjatë javës që e lan pas u konfirmuan 508 persona të prekur me virusin COVID-19, ndërsa numri i përgjithshëm i të infektuarve që nga 13 marsi ka arritur në 2677. Muaji qershor bashkë me lehtësimin e masave shënoi rritje shqetësuese të numrit të prekurve. Drejtori i Institutit të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani i tha Zërit të Amerikës se rritja e numrit është rrjedhoje drejt për drejt e moskujdesit të qytetarëve. Që për neve paraqet breng dhe shqetësim të jashtëzakonshëm për Institutin Kombëtar, po dhe për institucionet tjera të Kosovës. Dhe në këtë kontekst jemi duke hulumtuar shkaqet, të cilat janë të shumta, po jo vetëm mjekësore. Tashmë aq më pak janë mjekësore, më shumë janë shkaqe sociologjike, psikologjike dhe antropologjike, të cilat kanë bërë që kohëve të fundit njerëzit disi të mos besojnë se virusi është ekzistues. 97 veta janë duke u trajtuar aktualisht në qendrën klinike universitare, 45 prej të cilëve në reparte me oksigjenoterapi dhe përkujdesje intenzive. Ekspert mjekësor në vazhdimsi tërheqin vretjen për rreziqet e rritjes së numrit të prekurve, duke nënvizuar mundësitë e kufizuara të institucioneve shëndetësore. Në klinikën infektive limiti është 120 shtretër, por nuk është limitohet me 120 shtretër, ka edhe reparte tjera që mund të lirohen dhe që janë liruar. Kjo nuk do të thotë se ka vend për komoditet dhe ne pasi që pas ka vend në spital mund të sillemi si të dojmë. Jo, qytetarë të nderuar, vend nuk ka në spital. Duhet të ruhemi që të mos shkojmë në spital, duke bartur në mënyrë obligative maskat, duke ruajtur distancën dhe duke ruajtur higjienën personale. Nuk është zgjidhje hospitalizimi. Deri tash në Kosovë 49 veta kanë humbur jetën pas infektimit me koronavirus, derisa 1425 persona janë shpallur të shëruar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Shqipëri, situata e përhapjes koronavirusit vijon të mbetet shqetësuese me viktimat përditshme, shifrat larta të rasteve të reja dhe rritjet numrit pacientëve të shtruar. Ministria e Shëndetësisë njoftoi sot se 2 persona të tjerë kanë humbur jetën në 24 orët e fundit. Bëhet fjalë për një 78 vjeçare nga Tirana, e cila kishte qenë shtruar më parë në një spital privat, dhe një 83 vjeçar nga Durrësi, i cili vuante nga hipertensioni. Vetëm në 4 ditët e fundit janë 9 persona që kanë humbur jetën, ndërsa në total janë 58 viktima. Në spitalin infektiv vijojnë të rriten shifrat e të shtruarve. Deri mesditën e sotme po trajtoheshin 84 pacient, nga të cilët 11 në terapi intensive dhe 2 të tjerë të intubuar. Mbeten në nivelet e larta rastet e reja të konfirmuara. Gjatë 24 orëve të fundit janë zbuluar 64 të infektuar rishtazi në 14 qytete të ndryshme me një shtrirje të gjerë gjeografike. Edhe Ministria e Shëndetësisë foli sot për një situatë serioze, e cila sipas saj dëshmon se virusi po vijon me të njëjtin intensitet transmetueshmërie dhe po paraqet raste me shenja klinike. Në Tiranë, Dhoma Amerikane e Tregtisë publikoi sot indeksin për klimën e biznesit, i cili ka pasur rënien më të madhe në 8 vite, duke zbritur në 38 pikë. Si shqetësime kryesore renditen përkeqësimi i klimës politike, monopolet, tregtia e palishme, korrupsioni dhe ekonomia informale. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Indeksi për klimën e biznesit publikuar sot nga Dhoma Amerikane e Tregtisë asnjëherë nuk ka qenë kaq i ulët sa si vjet, vetëm 38 pikë nga 100, por ai asnjëherë nuk ka qenë mbi 50 pikë. Antarët e Dhomës Amerikane pohuan në anketimet e tyre anonime se klima e biznesit asnjëherë nuk ka qenë e mirë për shkak të korrupsionit, paqëndrueshmërisë politikës dhe të ligjeve fiskale, dhe tani pas pandemisë do të shkojë akoma më keq.
Gjetjet kryesore u publikuan në konferencën Rritja ekonomike fillon me klimën e biznesit, ku mori pjesë dhe ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, e cila tha se rritja e shkëmbimeve ekonomike shqiptar-amerikane është një nga përparësitë kryesore të punës së saj dhe ajo është e gatshme të bashkëpunojë me qarqet e biznesit për çdo zgjidhje praktike që do të përmirësojë klimën e punës së tyre. Some of those issues, as I mentioned, include the political climate. They include unfair competition and corruption. It affects everything. Me çështjeve kryesore është klima politike, ku përfshihet dhe konkurenca e pandershme dhe korrupsioni që ndikon mbi gjithçka, tha ambasadori Hakim. Një nga përparësitë kryesore të mia këtu është ngre marrëdhënie të sigurta dhe të mbështes zhvillimin e Shqipërisë si një vend demokratik dhe të shtojë investimet në këtë vend, por gjitha këto ndikohen nga korrupsioni. Dhoma amerikane dhe bizneset këtu kanë mbështetjen e ambasadës amerikane për zgjidhje praktike në trajtimin e këtyre çështjeve, tha ambasadori amerikane Yuri Kim. Autorët e indeksit theksuan se krahas përkeqësimit të situatës politike dhe ndryshimit të shpeshtë të ligjeve fiskale, problemet e tyre më të mëdha janë monopolet, tregtia e palishme, ekonomia informale dhe korrupsioni i shtrirë në shumë sektor publik dhe privat. Presidenti i dhomës amerikane, Enio Yacho, thotë se në këtë indeks 66% e antarëve vlerësojnë klimën e biznesit të pafavorshme, vetëm 7% e quajnë atë të favorshme dhe vetëm 4 nga 27 indikatorë janë përmirësuar, ndërsa 23 të tjerë janë përkeqësuar. Situata me monopolet dhe tregtinë e pandershme gjithashtu ka pasur një përkeqësim. Në fakt, situata me monopolet dhe tregtinë e pandershme ka pasur një trend i cili ka përshkuar një trend negativ në 8 vite. E thënë pak të ndryshe, numri i antarëve që e shikojnë klimën si të pafavorshme është dyfishuar dhe numri i antarëve që shikojnë klimën si të favorshme është përgjysmuar. Dhoma amerikane e tregtisë ka 222 kompani si antare të saj dhe si vjet u anketuan për këtë indeks një numër rekordi i pjesëtarëve të kësaj dhome. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Prej krijimit në vitin 1946, programi Amerikan Fulbright u ka dhënë mundësi mbi 370.000 pjesëmarrësve nga mbi 160 vende të zgjerojnë njohuritë e tyre dhe të kontribuojnë në shkëmbime kulturore mes vendeve të ndryshme. Mes studentëve, akademikëve dhe profesionistëve që kanë përfituar prej tij gjatë dekadave të fundit, kanë qenë ata nga Shqipëria e Kosova. Kolegja Kejda Kostreci bisedoi me Ira Papagjikën, një juriste nga Shqipëria, e cila sapo përfundoi programin Humphrey, pjesë e Fulbrightit, si dhe me afër dita Krasniqin, zyrtare e Institutit për Arsim Ndërkombëtar që rekruton kandidat për këtë program. Ira Papagjika sapo ka përfunduar një vit studime për profesionistë në karrierë në kuadrin e programit Humphrey që është pjesë e Fulbrightit. Ajo thotë se përvoja në fushën e ligjit dhe të drejtave të njerëzit në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin Amerikan ishte e shkëlqyer. Kam ngelur e mrekulluar nga profesorët, nga universiteti, nga mënyra se si ato bëjnë mësim. Zonja Papagjika, me një përvojë të gjatë në fushën e të drejtave të njerëzit në Shqipëri me një fokus tek të drejtat e fëmijëve, thotë se programi të ndihmon të zhvillosh një mendim kritik. Kombinimi i teorisë dhe praktikës, por networku, kontaktet me njerëzit më kanë bërë që të shikoj gjërat me një perspektivë ndryshe. Fulbright sponsorizohet nga zyra e Departamentit të Shtetit për Arsimin dhe Kulturën. Programet administrohen nga Instituti për Arsim Ndërkombëtar, ku afërdita Krasniqi drejton programin për Evropën dhe Euroazin në New York. Programi Fulbright është një mundësi e shkëlqyer për avancim profesional dhe akademik. Programi financohet nga qeveria amerikane përmes Departamentit të Shtetit Amerikan. Në thelb të programit janë shkëmbimet e përvojave që krijojnë një mirëkuptim mes njerëzve të kulturave të ndryshme. Aq sa jeni të kualifikuar akademikisht, duhet të jeni të përgatitur edhe si ambasador i kulturës suaj në shtetin nëse vini nga Kosova apo nga Shqipëria në Amerikë. Si zonja Krasniqi edhe zonja Papagjika thonë se programi është transformues. Ky është thelbi i këtij programi. Programi kërkon njerëz që të kthehen mbrapsht dhe të bëjnë një ndryshim në vendin e tyre me punën e tyre. Sa do të jepni ju kontribut, po edhe sa do të mësoni nga kjo përvojë e Fulbrightit dhe në fund
krejt fare kush do të përfitojë nga kjo përvojë juaj, domethënë impakti afatgjatë. Në Shqipëri Fulbright filloi të funksiononte pas rënies së komunizmit me rihapjen e ambasadës amerikane. Megjithëse zonja Papagjika thotë se Shqipëria vazhdon të ketë sfida të mëdha në drejtim të demokracisë 30 vjet më pas, shpresa vdes e fundit. Si specialiste për të drejtat e fëmijëve, ajo thotë se ka ndjekur ngjarjet e fundit në Shqipëri që kishin të bënin me abuzim të miturve dhe thotë se edukimi i fëmijëve duhet të nisë në familje. Çfarë është dhuna seksuale? Si duhet ta raportosh? Ku duhet ta raportosh? Prindrit janë të parët dhe familja është baza e shoqërisë. Në Kosovë, programi filloi pas luftës. Si nga Kosova dhe si nga Shqipëria, të gjitha ata akademik apo studentë apo profesionistë që vinë këtu, shkojnë për universitete prestigjioze, japin ligjërata ose ligjërojnë ose bëjnë hulumtime. Por një pjesë e rëndësishme e tij është edhe kur studiues amerikanë shkojnë në vende të tjera për të çuar përvojë, por edhe për të mësuar për kulturat e tyre. Pikërisht këmbimi është kyçi i vendosjes së mirëkuptimit. Afati për aplikimin për disa nga programet si Humphrey është 30 qershori. Bëhet fjalë për vitin akademik 2021-2022. Presidenti Trump firmosi së fundmi një urdhër për ndaljen e disa vizave pune dhe shkëmbimesh studentësh, por një zyrtare e Departamentit të Shtetit e pyetur nga Zëri i Amerikës tha se ai nuk përfshin pjesëmarrësit e programit Fulbright. Zonja Papagjika thotë se inkurajon të interesuarit të aplikojnë në faqen e ambasadës amerikane. Ndër vite, absolutisht në fusha të ndryshme, kontributi është i jashtëzakonshëm, sepse edukimi i profesionistëve me eksperjenca jete pune në vende si Shtetet e Bashkuara është absolutisht një mundësi unike. Zonja Krasniqi thotë se programet janë një mundësi e shkëlqyer për ata që dëshirojnë të avancojnë në studime apo karrierë. Ata duhet të kenë parasysh se kërkohen edhe vlerat personale, do thotë atributet personale shikon Fulbright, se çfarë persona janë, a mund të adaptohen lehtë. Dhe synimi është që përvojën që marrin në Amerikë ta përvetsojnë dhe përfshin në programet e tyre. Edhe normal hapën dyert për bashkëpunime të vazhdueshme, se një person shkon në Fulbright, mirë po pastaj hapën dyert për shumë bashkëpunime tjera. 10 vitet e fundit, afro 230 vet kanë marrë pjesë në programin Fulbright nga Kosova dhe Shqipëria, përfshirë amerikanë që kanë shkuar në këto vende. Mes atyre që kanë interes të marrin pjesë janë dhe shqiptaro-amerikanët. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington. Kombet e Bashkuara shënuan 75 vjetorin e themelimit në një botë shumë ndryshe nga ajo në të cilën linden. Materiali i hedh një vështrim situatës në të cilën ndodhet organizata, si është maturuar ajo, si dhe sfidave me të cilat ajo përballet në të ardhmen. Tani është detyra ime, deri dhe privilegji im të bëj thirrje për votimin për miratimin e Kartës së Kombeve të Bashkuara. Ishte qershor 1945 në San Francisco, Kaliforni, kur u nënshkrua Karta OKB-s. Të krijuara për të parandaluar mizoritë e luftës së dytë botërore, Kombet e Bashkuara u konceptuan si një kornizë për të zgjidhur paqësisht mosmarrveshje ndërkombëtare. Organizata shënon 75 vjetorin e saj në një botë shumë të ndryshme, një botë e përfshirë nga trazira globale, thotë sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. From COVID-19 to climate disruption. Nga COVID-19 deri tek prishja e klimës, nga padrejtësia racore deri tek pabarazitë në rritje, ne jemi në një botë të trazuar. Në të njëjtën kohë ne jemi një bashkësi ndërkombëtare me një vizion të qëndrueshëm, të mishëruar në kartë, për të na udhëhequr drejt një të ardhmeje më të mirë. Sfida jone e përbashkët është të ngrihemi në këtë moment. Por disa nga fuqitë themeluese të OKB-s, Britania, Kina, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara, po largohen nga një prej parimeve të saj thelbësore, multilateralizmi. Ndërkohë vende më të vogla po e përqafojnë atë. We really see this move towards investing the UN with even more. Shohim vërtet tendencën për t'i dhënë më shumë rëndësi OKB-s, sepse këto vende pranojnë kolektivisht se shumë nga problemet e ditëve tona nuk mund të zgjidhen përveç se me diplomaci shumëpalqe. Gjëra si ndryshimi i klimës, shëndeti global, siç e shohim shumë qartë sot, mund të zgjidhen vetëm përmes bashkëpunimit ndërkombëtar. Kreu i OKB-s pranon se multilateralizmi i sotëm duhet të jetë më i fortë.
The problem is not that. Problemi nuk është se multilateralizmi nuk është në nivelin e duhur për sfidat me të cilat përballet bota. Problemi është se multilateralizmit sotëm i mungojnë shtrirja, ambicia dhe dhëmbët. Me kalimin e viteve, OKB-ja ka zgjeruar punën e saj për të përfshirë paqëruajtjen dhe operacionet humanitare. Sot organizata ushqen 87 milion njerëz në 83 vende, vaksinon gjysmën e fëmijëve të botës dhe ka gati 100.000 paqëruajtës të vendosur në 13 vende. Ndërsa parandaloi një tjetër luftë botërore, OKB-ja është vështirësuar të frenojë konfliktet në pothuajse çdo cep të globit, duke e bërë organizatën jo efektive, thon kritikët. The UN isn't what it was conceived to be. OKB-ja nuk është ajo që u konceptua të ishte në vitin 1945. Ka qenë kryesisht jo efektive në krahët e saj politik. Shumë prej agjensive të saj humanitare bëjnë punë shumë të mirë, por në anën politike nuk ka funksionuar ashtu siç pritej. OKB-ja po shënon për vjetorin e saj gjatë pandemisë COVID-19, një sëmundje që paraqet ndoshta sfidën më të madhe që nga themelimi i saj, por që përpara virusit OKB-ja përballej me një listë të gjatë detyrash. Mendoj se sfida më e madhe për OKB në dekadat e ardhshme do të jetë koordinimi i përgjigjeve ndërkombëtare ndaj ndryshimeve klimatike. Po aq sfiduese gjetja e mënyrave për të balancuar fuqinë midis anëtarëve të saj më të fortë, që ata të vazhdojnë të bashkëpunojnë dhe të mos paralizojnë punën e organizatës. The single greatest challenge to the UN is the rise of China. Sfida më e madhe për OKB-n është ngritja e Kinës, për shkak se Kina po fiton ndikim në OKB shumë shpejt, pasi ekonomia e saj rritet. Por kjo shkakton nervozitet tek zyrtarët amerikanë. Gjithashtu i lë diplomatët nga vendet e tjera të shqetësohen se po humbasin pozicionet e tyre dhe ndikimin e tyre në sistemin e OKB-s. Organizata, e cila ka një buxhet vjetor prej miliarda dollarësh, po përballet gjithashtu me krizën më të rëndë fiskale në historinë e saj. The UN is incredibly cash strapped. OKB si mungojnë së tepërmi fondet tani, dhe kjo sjell pasoja në botën reale. Ka pasoja programore, ka pasoja për paqen dhe sigurinë, ka pasoja për gjëra të tilla si shëndeti global, siç e shohim sot. Ndërsa OKB-ja hedh vështrimin drejt së ardhmes, do të duhet uniteti dhe vullneti politik i 193 vendeve anëtare të saj për të trajtuar me sukses problemet e shumta me të cilat përballet bota. Në mbyllje u rikthehemi lajmeve. India dhe Shtetet e Bashkuara kanë rikthyer masat kufizuese në disa pjesë të vendit për shkak të rritjes fundmit të rasteve të reja me koronavirus. India njoftoi sot një rritje tjetër rekord, një ditore me raste, rreth 20.000 të infektuar. Një pjesë e shtetit Assam të Indis ka vendosur sërish masat kufizuese deri më 12 korrik, ndërsa shteti i Bengalit perëndimori ka zgjatur ato deri në fund të muajit korrik. Në Shtetet e Bashkuara, Florida, Texas, Kalifornia dhe Arizona janë ndër shtetet që kanë shënuar një rritje të numrit të infektuarve. Guvernatori i Floridas Ron DeSantis njoftoi të dielën se ai ka vendosur të mbyllë sërish plazhet, duke fajsuar të rinj si nxitës të rritjes të numrit të infektuarve për shkak të mos respektimit të masave të distancimit fizik. Zyrtarët shtetëror kanë vendosur gjithashtu kufizime për konsumimin e alkoolit në bare, si vendet grumbullimit në masë të rinjve. Edhe guvernatorët e Texasit dhe të Kalifornisë kanë bërë të njëjtën gjë. Guvernatori i Texasit Greg Abbott tha se gjatë disa javëve të fundit, COVID-19 ka marrë një kthes shumë të shpejtë dhe të rrezikshme në këtë shtet. Në Shtetet e Bashkuara, numri të prekurve nga koronavirusi që prej fillimit pandemisë llogaritet në mbi 2.549.000 dhe ai të vdekurve në mbi 125.000 persona. E kemi përfunduar këtu ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.